Rriten temperaturat, por si do të jetë moti sot? Alternime kthjellimesh dhe vranësira të dendura paraqiten në zonat veriore dhe juglindore të vendit, për pasoj do të gjenerohen rreshje të pakta dhe afat shkurtra, shiu dhe dëbore. Pasdita dhe nata sjell përmirësim të kushteve atmosferike, ku kthjellimet dhe vranësirat e lehta do të jenë dominante në të gjithë territorin. Sipas Meteoalp, temperaturat e ajrit rriten sërish lehtë në të dy vlerat, duke u luhatur nga 0 gradë Celsius mëngjesi deri në 19 gradë Celsius mesdita. Era do të frymë mesatare në tokë deri e fortë në det me shpejtësi 45 km/h nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në det dallgëzim 4 ballë.